Pikturin e njohur Ibrahim Kodra ka dalë para gazetarëve në prag të çeljes së ekspozitës së tij personale në Tiranë pranë Galerisë Kombëtare të Arteve. Piktori tepër i moshuar ka pohuar me mjaft vështirësi përpara gazetarëve se ai e ka ndjerë mungesën e trojeve shqiptare dhe bukuritë natyrore të vendlindjes së tij. Jam vetë shumë i kënaqur kur vin në Shqipëri, duket se më ardh shpinën time. Sa popullit shqiptar më ka dhënë ata mjete shpirtënore që unë sot në qofë se kom një farë emni, ja du popullit shqiptar, ja du tokës time, edhe ata që kam rastin me joftun, edhe më kanë bo ata që me thanë, mësime, kanë dhënë mësime që me shku për para. Ekspozita e Kodrës do të përmbaj 73 punime të piktorit, nga të cilat 3 janë vepra të ruajtura në fondin e Galerisë Kombëtare të Arteve në Tiranë, punë të viteve 1938-42. Pjesa tjetër e përbër nga 17 vepra i përkasin koleksionistit Renzo Calzavaro dhe 20 vepra janë pjesë të koleksionit të studios o Ibrahim Kodrës. Në pjesën e dytë të salës do të ekspozohen kopjet e 12 muzikantëve që ndodhen në Teatro Massimo të Palermos, të realizuara nga vetë Kodra si dhe 33 grafikat të ti. Gjatë viteve të fundit, Kodra ka hapur me 10 ekspozita ndërkombëtare dhe punët e ti janë pjesë e mjaft galerive dhe muzeve të ndryshëm në Itali, Zvicër, Danimark, Gjermani, Angli, Japoni, Shtetet e Bashkuara të Amerikës si dhe mjaft vende të tjera. Ai është i vlerësuar me mjaft çmime kombëtare dhe ndërkombëtare brenda dhe jashtë Italisë.